Po, to zgjedhje në mbajtur me një qëllim të vetëm, që të vendoset flamuri i Kosovës në katër objektet komunale në veri të Kosovës, i cili nuk është vendosur asnjëherë deri më tani. Dhe më pas kur të vinë kryetarët serb, ta gjejnë aty flamurin e Kosovës, dhe nuk do të mund ta heqin më. Zgjedhjet tashmë megjithëse mund të bëhen pas 2-3 muajve ose 3-4 muajve, varësisht se kur merren vesh presidenti Vučić dhe kryeministri Kurti për një gjë të tillë. Ardhja e kryetarëve serb aty do të mund të bëjë që aty të shtohet edhe flamuri i zajednicës, i asociacionit, por flamuri i Kosovës më nuk do të hiqet ashtu siç që parashihet me ligj në me ligjin e Kosovës për simbolet në gjithë territorin e Kosovës dhe në gjitha institucionet e Kosovës. Mund ka qenë absurde deri më tani kur edhe pse zgjedhjet janë bërë sipas sistemit të Kosovës, betimi i asamblezë është bërë para flamurit të Serbisë. Ne kjo ka një nonsens, do të thonë edhe kjo që do të rregullohet, domethënë me rendin simbolik të Kosovës në tavë. Po, një pjesë e këtë një opinionizë në Kosovë sigurisht që punojnë për Vučićin dhe Brnabićin, kjo është mëse e qartë, përmëndoj, por naturisht legitimiteti ka qenë tepër i vogël. Na në Kosovë kohëve të fundit nuk kemi pasur edhe ashtu zgjedhje legjitime, nëse merret parasysh që legitimitetin e jep pak të një 50% shqiptarësisë. Këtu të zëmë kemë pas zgjedhje në komuna ku nuk kanë marrë pjesë as 50% të vullnetit, si të qoftë, ajo ndryshë është me 30%, ndryshë 3%, ndryshë 90% e legitimitet. Si të qoftë, ato e në zgjedhje legale dhe qëllimi është që në hëndë përgatitë të tereni që në pas bisedimeve në mes të kryeministit Kurti dhe president Vučić që këtu zgjedhje të bëhen sërish të shpallën në një ligjë të veçantë. Po, atëherë legitimitet me qënë sa atëherë bëshen zgjedhjet falsifikume dhe mbushëshen kutitë të votimit, sigurisht që arrije i përqindja dhe 90% në Kosovë, të më thonë, po natyrisht që ajo duke si një zgjedhje legjitime. Sa dhe që kjo gjithmonë legjitimiteti është çështje relative, thash, domethënë është mund të jetë legjitimitet me 60%, mund të jetë me 90%, mund të jetë me 30%, por ne mund të karakterizojmë këtë që këto zgjedhje kishin legjitimitet të vogël, madje duke ditur ta që zgjedhjet do të pasojnë me gjasë pas disa muajve, as vetë popullata shqiptare nuk mori pjesë në zgjedhje. Dhe ata, domethënë, as gjysma e votuesve që ishin herën e kaluar nuk morën pjesë në këtë zgjedhje. Si është, do mund këtë të gjatë shkurt, do të vendosëm, do të betohen asamblet komunale, kryetarët e komunave, do të shkojnë, do të heqin flamurin serb aty, do të vendosin flamurin e Kosovës, kjo gjë nuk do të shkoj pa telashe, pa ekcesi, pa tjetër, mund të ketë edhe viktima, do më thonë, nuk është e letë të zvritet një flamur dhe të ngritet një flamur tjetër, sepse zvritja një flamuri, do më thonë, paraqet dëshprim për një komunitet flamurit cilët zvritet dhe ngritja një flamurit tjetër paraqet nga zlemin entuziazëm për komunitetin cilën identifikon ai flamur.